torë, sepse duhet ju të them që një nga sekretet e suksesit tim për rënje nga pesha dhe i dietës sime është se e filloj mëngjesin me një vezë të zier dhe përfundoj me pak mish pule në darkë, të bardh, edhe është një kontribut i rëndësishëm për të patur një dietë të suksesshme. Aq më tepër kur janë produkte të sigurta, bio, të garantuara, të certifikuara dhe vetëm kaq, por edhe të gatshme për eksport, për të qenë një prodhim Made in Albania.